Të djegësh flamuj, të shash, të fyesh, të tregohesh trim në turma ose pas maskave, është gjëja më e lehtë. Biles patriotët e këtij lloji janë në numër aq të madh, saqë nuk ka thes që i nxe. Por në këtë situatë mendoj se dy gjëra duhet të theksohen. E para, pasi digjni, shani e shkrini egon e patriotizmit të rremë, a jeni të vetëdijshëm se kujt i keni bërë shërbim, kujt ia keni dërguar ujin në mulli dhe kujt ia hapni edhe më shumë rrugën që në kurriz të budallallëkut tuaj të pasurohet, ndërsa juve të vazhdojë t'u kontrollojë e t'u lë me barkun bosh. E dyta, ja, u shfryt mirë me këto gjeste vullgare, por kur u kthyet për në shtëpi, rruga në të cilën ecët a kishte asfalt e kanalizim? Po rroga në bankë a ju ishte shtuar? Ndërsa, a mos e gjetët veten edhe në Bashkimin Evropian? Jo, normal që jo, sepse po të kishim djegur flamujt e partive apo të kishim kritikuar kaq shumë politikanët sa djegim flamujt e shajmë njëri-tjetrin, sot të paktën do të kishim kanalizim, libra në shkolla, do të ishim edhe në Bashkimin Evropian dhe në vend që të merremi me këto budallallëqe, do të ishim duke planifikuar se ku do i kalojmë pushimet dimërore, e jo të rrimë me frikë se a do të na japë bukë e cigare veresi dyqani tek mëhalla. Dhe kur pas gjithë kësaj, kur e shohim se si veprojnë e reagojnë subjekte të caktuara politike, të cilat në vend që të bëjnë thirrje për qetësim, i fryjnë.